Vion aksioni i OSHOE-s në të gjithë bregdetin e Vlorës, operacioni për shkëputjen e lidhjeve të palishme, ka vijuar deri në orët e vona të sëmërkurës. Në fokus të këtij aksioni kanë qenë plazhi i Zvonecit, Radhima dhe Dërmiu, ku përqendrimi më i madh i pushuesve shtyn pronarët e lokaleve dhe hoteleve të bëjnë lidhje të dyfishta. Sipas drejtorit të OSHOE Vlor, Erjon Osmani do të ketë zero tolerancë ndaj kujdo i cili do ndryhë në masat e energjisë. Çdo biznes nga Vlora në Çiparo do të kontrollohen, duke luftuar abuzuesit e energjisë. Sot kontroli u përqendrua në Dërmi, në disa hotele dhe restorante, dhe u shoqëruan dy persona nga policia që u kapën me lidhje të palishme të energjisë elektrike, njëri prej tyre dhe tjetri kishte ndërhyrje në sistemin e matjes, pra ju gjet maci pa vula. Policia do merret me këtë rast dhe do të jetojë më tej. Dua t'ju bëj me dije qytetarëve që OSHOE-ja si ditën edhe natën do të ushtroj kontrole deri në eliminimin e humbjeve jo teknike nga qytetarët që abuzojnë me energjinë elektrike. Në Dërmi ka patur edhe raste të kundërshtimeve nga pronarët e lokaleve dhe hoteleve, ku është dashur dhe ndëhyrje e policisë. Po ashtu janë shoqëruar edhe dy pronarë lokalesh, të cilët kishin bërë lidhje të dyfishta. Aksioni do të vijojë përgjatë gjithë sezonit veror duke sensibilizuar çdo subjekt dhe qytetar.